Alo? Mirëvasie. Mirëmbrëma, si jeni kryeminister? Unë mirë jam, po ecë në përpyje në një rrugë Leskovik për Met, se do shkojmë për Met. Një natyrë fantastike këtej, botanika rënë Ersira dhe nuk duket më asgjë. Kështu që thash të bëj ca telefonata. Si duket situata atje në dursin tim të dashur? Unë jam aktualisht në Kruj, isha në Kruj sot edhe në Alameras dhe di isha në Durrës. Në fakt, duket shumë mirë, ka shumë entuziazëm, sidomos te kjo pjesa e të rinjve që kanë hyrë në punëra në përmjet meritokracisë me portale tona, me portalin Mësues për Shqiprin dhe Infermier për Shqiprin, janë super entuziast, super entuziast. Tani, mësuesit për Shqiprin dhe femirët për Shqiprin kanë hyrë me meritën e tyre, po çështja është që duhet ta mbrojnë pozicionin e tyre, se me votën drejtin pa ditur, përfundon drejtin pa ditur çdo gjë këtu në këtë vend, plus edhe puna e tyre, se fillojnë prapë nga e para ata, se nuk din ata gjë tjetër, e ke parasysh. Edhe ata vetë kishin parasysh shumë mirë të gjë, se kishin vujt gjatë për ta fitu vendin, edhe pse kishin dalë mirë me rezultate. Dëgjo, po uji u hap erdhi? Uji u hap, kanë bërë, këtu në Kruj kanë bërë 3 pilotime, edhe janë, dhe ka qënë shumë mirë pilotime që këshu uji u hap, është shumë mirë situata, ka shumë entuziasm për këtë gjë. Unë kam takuar dhe këto bizneset të rruga e bizneseve dhe dy vënde në Kala, që kanë entuziasm goxha se... Po që më zë... Ajo duke se kur do ndosë dhe... Nuk, me si po e prisin. Që entuziasm ata s'kan pasur gjithë jetën e jetës, se tani edhe këtu në Leskovik, po kam baruar kjo se isha unë aty, edhe po diskutonim aty, po ata s'kan pasur gjithë jetën e jetës, se këtu flitet sigur ishte uji dhe iku edhe pasaj se sollëm ne. Këto janë të gjitha gjëra që po bëhen për herë të parë dhe fundit shoqërisë së Zotit, edhe ti mbarojmë dhe këto kantire dhe ujit, edhe brenda vitit tjetër të mbyllet dhe kjo historia e ujit në të gjithë qendrat urbane. Tani, po në Durrës ston dursakët, dursakët e miq ston. Alo. Ja, shikon, më iku vala dhe një. A, se mikën vala, Mirva. Alo. Mikën qik vala, se jam këte unë nga të thash. Në për një rrugë pa shumë valë. Qa po thoshe në Thuman? Isha në Thuman dje që atje natyrisht rritë ndërtime po hecën, po ato ishën edhe për energjinë elektrike, kishte shumë falenderime, sepse duke për shpërndare më të mirët energjisë elektrike, kishte shumë familje që kishin heq hallet, i punonin pajiset afat gjata, i punon të televizori, lavadriqe, frigoriferi, që tjetër atje. Pse, se kje, ishte cop-cop atje, ishte zonë e vështirë. Cop-cop. Nëse këto të rindërtimi tani janë tjetër botë, nuk diskutohet këto, këto janë gjitha nivel tjetër, a shumë më shumë se që kanë qërë më para. Durrësin, po të pysë, 4 herë Durrësin dhe më qonë, sa në Thuman, sa në Kruj, sa ku di unë këmë qove tjetër, mirë më bërë, po Durrësin. Ndërkohun ju qova këtu, sepse ishte dhe për mua ishte zbulim kjo situata, pra ndaj ndava qik zbulimin ti me ju. Po në Durrës është padurimi i rindërtimit, është shumë prezent padurimi i rindërtimit. Njerëzit me zi po e presin që kështu ka edhe shtyn që të mbaroj sa më shpejt, që kështu Durrësi për nga kjo tani se Durrësi nga patjetër, po Durrësi ka dhe volumet më të mëdha me pallate, me apartamente, tani në Durrës jemi përqendruar ne, po tani që ti bëjmë, ti qojmë për ditë vizit tek infrastruktura e spitalës, ti qojmë tek ato piksorët që kemi filluar, ku ti qojmë për parë, tani edhe në qikë durim duhet, edhe në qikë durim dhe do të akenë dhe ata, do të akenë super, kështu që duhet me i kontaktu dhe me u folë që të bëjnë pak durim. Bëjnë pak durim edhe mos lëkunen se me ata tjerët s'ka rindërtim, s'ka vaksinim, ka vetëm bëja të qartë të të. Mirë, Mirva. Dhe tjetra gjësh, ju ma tha dhe vaksinimi, kërë minister, po, e disa shumë i rëndësishë mësë vaksinimi edhe për këto zona... Jo, nuk e di unë i shkreti, unë jak shumë për pijën të mësoj nga i qikë për qartë. Më falë, po, unë shikoj dhe këtë gjënë që janë gati për vaksinat të gjithë të nësin, kur do tani, vimë mësajon, tani, thua, ja, këtë javë do t'a ulim fashën prapë, do t'a ulim fashën prapë këtë javë, do vazhdojmë të ulim fashën, tani duhet punojmë intensivisht.
pavarësisht ata malukatët na sabotojnë me atë infektimin në përditshëm, po do zoti nuk na çojë në situata si në Kosovë, si në Maqedoni, si në vende të tjera që u bë. Shkoj një fushatë dhe marshimet e fushatës me lëkurën e njerëzve larg qoftë. Po hajde, çfarë ti bëndesh? Këta janë. Mirë, mirë, va. Të përshëndes për gjafime. Jo, më jo, të lutem, deri është i himi. Hajde, mirë pafshim. Mirë pafshim. Ciao.